Nga praktikat e monitoruara rezultojnë aplikime të trajtuara jashtë afateve të parashikuara në urdhrat e brendshëm dhe aktet nënligjore për afatet e trajtimit, për punimit të kërkesave nga zyra regjistrimit të pasurive të paluajtshme. Sistemi online i menaxhimit të aplikimeve nuk ka pasqyruar situatën reale të praktikave të trajtuara ose atyre jashtë afatit për faktin se sistemi nuk është administruar apo përdorur nga administrata e kësaj zyre në mënyrë të vazhdueshme, si dhe janë gjetur një numër i madh dosjesh praktikash të vjetra, të prapambetura dhe të patrajtuara. Duke mbajtur në konsiderat shkarkimin në detyra më herët të regjistruesës së zyrës së vendore të regjistrimit të pasurive paluajtshme Kavaj, shkeljet evidentuara gjatë ushtrimit të detyrës nga kjo regjistruese, në përfundim të kontrollit janë rekomanduar dhe 17 masa të tjera disiplinore. Vërejtje me parlajmërim për largim nga puna për 11 specialist të zyrës vendore të regjistrimit pasurive paluajtshme Kavaj, si dhe vërejtje me shkrim për 6 specialist po të kësaj zyre.